Kandidati Partisë Demokratike Tritan Sheu ka zhvilluar një sër takimesh me administratorët e bizneseve që operojnë në Tepelen, ku është njohur nga afër me situatën dhe vështirësitë që ata hasin. Si duket, ka shitje apo? Po ku ka shitje dot atë sapo si. Shumë dobë. Shumë dobë, da. Ku ka 20 skanë nga epidemia është, ku krallëk është, që bëjnë? Pa, pa. Karën fare. Pa, pa, mare karën. Shumë, absolutisht, mindjet, mindjet. Pa, normalë si mindjet, da vajti kërë që bëjnë. Po, që e prekshme, shumë. Pa, tjetër, pore. Pa, pore, përri. Vërë përfëria përgjishme. Plus me varfërinë u fut dhe epidemia. Ajo, ajo na shkatërroi. Njerëzit janë pak para që kishin e harxhuar për të bler ilaçe, për të bler, për të mjekuar. Po, patjetër, po. Edhe shkon këtu kështu dhe si. Si e thoni mira? Po. Ja, sot puna. Në shkollë di puna. Puna po di. Kara komplet. Ka një vit më parë domethënë. Lule për hallë. Lule vetë për hallë, domethënë që dihesh dhe kështu. Nge shumë keq. Ja ato po shoh. Edhe aty që kem bërë vetëm për hallë. Nuk ka. Jo, që shumë e keqë. Ku lulet janë vetëm për hallë, pastaj është është shumë sinjali shumë i keq. Në të gjitha drejtimet sinjali shumë i keq. Po shpresojmë. Mësojmë që do ndryshoj shpejt. Unë të falenderoj që shkelet këtu. Dhe jo, është kënaqësi për mua absolutisht. Personalitete kur vite shkelet te biznesi, ndihemi mirë. Dhe konkretisht që ju shkelet tek unë ndihemi vlerësuar. Jo, i ndërsuar e mund që më prite. Jam një biznes i vogël, i cili përpikëm të ushqej familjen, dhe disa familje të tjera. Këtu në biznesin tim, kanë qënë 6 punëtorë. Ku unë qaja bloqe guri dhe punoja për palatet të ndërtimit. Po kjo histori është para 8 vjetës. Reparti andej është mbyllu, sepse nuk ka kërkesa, kurse në repartin këtu ku punoj sot, si që më shikoni jam e roba, nuk e ditë mira apo të kështja, jo nuk janë roba jo pune. Pune. Jo roba pune. Sepse nuk ka pun. Me këtë duat të them, që biznesi është duke falementuar. Unë konkretisht më bahem akoma, me rezervat e siguruara para 7-8 vjetës. E që sot do të vazhdoj, të situatë, unë dihem i rrezikuar dhe do shpallë falementimin. Këtu kam patur një usta dhe dy punëtorë, të cilë u kam thënë, për të mbrojtë vetën dhe biznesin, që ju do të punoni me kohë të reduktuar. Por, çfarë do të çojë në familjen tuaj? Bish, ai nuk çon dot asgjë, sepse unë mund ta marr 3-4 ditë në punë. Arsyeja madhore, që unë jam i shqetësuar, është kjo. Në kohën e pandemisë, dëgjoj një VKM ose një lajm qeveritar që thot: biznesi juaj sipas ministrisë së ndërtesisë është i lejuar. Dakord, unë pranoj çdo vendim që është qeveritar. Por me këtë do të shese do të punoj unë në një kohë kur njerëzit nuk qarkullojnë, pra është një gënjeshtër qesharake, një fshehje. Një fshehje, kur them një fshehje, e mendimi të qartë që mund të bëj një qeveri. Tani, bëj një kërkesë si pas gjithë të tjerve për biznesin e vogël që të merja 260.000 lekë, e vjetët gjithmonë, më thonë që je biznes i lejuar. Në të vërtet, ti nuk ishe aktivitet të bëje. Po, me këta gjithka, bëj... Se gjithka pisa tjetër është e blokuar, apo jo? Po gjithçka nuk funksionon. Atje ku do shisje ti prodhimet e tua, po, është bllokuar. Unë jam punë me njerëzit. Njerëzit nuk vinë sepse nuk i lejon dikush. Pikësh, ja është bllokuar. Ose keveria. Nuk kam kundër kësaj që ta ruajmë. Jo, absolutisht. Pa të më vinte në ndim, që ato familje që punojnë tek unë të merrnin diçka. Qoftë edhe nga rezerva ime, që kam unë akumuluar në vite. Por unë sakrifikova, u dha disa muaj, pastaj stop, sepse unë dua të ruaj biznesin. Absolut ke shumë të drejtë se kështu nuk bëhet, pikish kjo është. Shqetësimi tjetër i imi, në Tepelen thonë që janë bërë investime. Dhe janë në edhu qimento, hekur, plaka. Gur, plaka. Tani kur unë jam këtu dhe kam biznesin të kësaj natyre për t'ju përgjigur, me kosto më t'ullës, të shokërja të përfitoj nga prodhimi im, nuk bëhet. Dhe kur drejtojmë administratorit dhe i them, hajde ure të marrës të kun, a i thot, është përcaktuar ku do merret hekuri, ku do merret qimentua, ku do merret guri.
Sheu ka premtuar se qeveria e pas 25 prillit do të përmbush lehtësira që kërkon biznesi i vogël duke krijuar rrjedhimisht edhe vende të reja pune.